Mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube. Unë jam Kesinta Sotiri dhe sot kam dëshirë të ndaj me ju krimin e një ftese kutie. Këtu mund të shikoni se si janë prerë materialet dhe se si është krijuar pjesa e kapakut. Më pas do të shikoni krijimin e kutisë dhe veshjen e brendshme të saj. Ngjitur në bazament dhe në vijim dekorin e saj të brendshëm. Detajet ngjiten të gjitha me dorë. Këtu është vendosja e tekstit. Dhe në vijim bëhet mbyllja e kutisë. Ngjitet emri i të ftuarit. Dhe kështu, ju shikoni përfundimin. Nëse ju pëlqeu kjo video, e jani më ndiqni në website-in tim ose në rrjetet e mia sociale.